Zoti Davuti, Këshilli Shqiptar Amerikan po bën gati 3 dekada që nga themelimi. Cilat janë disa prej atyre gjërave me cilat ju mund të krenoheni sot 28 vjet pas themelimit? Ka shumë momente që Këshilli në vitin 91 kur kemi themeluar nuk ishte qëllim për të mbrojtur të drejtat e njeriut në Kosovë, në gjithë Jugosllavinë, trojt Jugosllave dhe po ashtu për Shqipëria të dalin nga terori komunist. Kemi shumë aktivitete të ndryshme, por nuk janë gjëja që duhet të krenarohemi se punët nuk mbarojnë dhe asnjë s'do mbarojnë derisa të jemi shqiptar, se shqiptari është shumë rënd te shqiptar. Sidomos në trojt ballkanike është e rënd. Do shqiptar. Është e vështirë. Ju thoni se bisedoni me departamentin e shtetit, por për çfarë çështje është konkretisht bisedoni me ta, si lobist që jeni, qoftë për Shqipërinë, për Kosovën apo për Maqedoninë e Veriut? Këshilli Shqiptar Amerikan është e regjistruar si lob. Ne jemi pro bono që të nato falas, edhe në departamentin e shtetit shkojmë, kemi pasur shumë takime. Si problemin të them, shembull kur kishte problemi që kemi në Shqipëri, me opozita, me opozitën. Edhe na mundohemi, jo të apim informata, po të zgjedhim pozicionin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës të kontriboj në edhe të ndihmoj në çështjen tonë kombëtare, për shembull që të fillojmë të gjejmë një paç ndërmjet pozitës dhe opozitës. Mandaj kemi problemet në Maqedoni, kishim problemet në Kosovë për darjen e Kosovës territorëve, Këshilli na u bëjmë telefon që State Departmenti të na përkrahë, mos kemi darjen e korrigjimin e kufive ose problemi i çam në Greqi. Gjithë këto tema na i bisedojmë. Po ashtu dhe neve jemi njerëz që i shoqërojmë këto politikanë të cilët kërkojnë të shkojnë në State Department, edhe ua bëjmë të mundësishme të takohen me njerëz më të lartë sa është mundësia. Zoti Davuti, shqiptarët e diasporës po ndihmojnë me ndihmë për kapërcimin e dëmeve të tërmetit. Ka një entuziazëm mjaft të madh në diasporë për solidaritet. Si mendoni se po shkon puna e ndihmave? A kanë potencial komuniteti shqiptar i Amerikës që vërtet të mbledh shumë ndihmë apo është ky thjesht një gest i vullnetit të mirë? Tani ajo që gjau në Shqipëri tërmeti me humbjen e gjitha tyre jetëve. Diaspora nuk dinte si të ndihmoj. U plagos, vajtoj. Edhe mundoheshin me çdo aspekt të fusin atë ndihmën e tyre. Mirë po në të njëjtën gjë, mos përdoret diaspora vetëm se kur kemi keq. Diaspora mund të përdoret edhe kur kemi mirë. Për shembull, çdo shtet, për shembull në Maqedoni, mund të voton të diaspora. Për parë, si mjetë, nuk besoj tani jo, për parë, në Shqipëri jo. Shqipëria duhet të alejoj që diaspora të votoj. Duhet këtë një përfaqësues, një deputet i diasporës në parlamentin shqiptar. Është shumë e rëndësi. Duhet studentat shqiptar të Shqipërisë, të trojeve tona, të Kosovës, të bashkëpunojnë me studentët tonë në Amerikë, në Evropë. Është shumë e rëndësi. Edhe të kombinojnë eksperiencat e tyre, parimet e tyre të jetës se si mund të deportohet në jetën politike në Amerikë dhe në Bashkimin Evropian. Zoti Davuti, në diasporë ka gjithmonë një shqetësim për luftën e ashpër politike që bëhet në Shqipëri, sidomos në Shqipëri. Ka gjithashtu një shqetësim për opozitën që sipas shumë analistëve mbetet e dobët dhe ka të vështirë të përcjellë mendimin e saj, pasi nuk është as në parlament. Që mendoni ju? Opozita nuk është e dobët. Opozita është shumë e fortë, por ato ndoshta mendojnë që janë të dobët. Si pas me e këto, mendimi opozita bori një gabim trashanik, të cilën doli nga parlamenti, edhe i dha qeveris, e konvertoi në Luan, e konvertoi në diktator. Edhe pse nuk është diktator, po tani është se i ka marrë gjithë ato. Po këtë e lejoj opozita, më vjen keq ta them, po e lejoj. Populli mbrohet në parlament, nuk mbrohet në rrugë. Ne vemi vëllezër, ne nuk na duhet 45-a, nuk na duhet vllavrasja. Na jemi të një gjaku, duhet të krijojmë një shtet të fortë. Zoti Davuti, ju keni patur edhe një karrierë si këngëtar dhe keni qenë i njohur në Shqipëri. A vazhdoni të merreni me muzikë? Po muzika është pasioni, me muzikë që ajallet, me muzikë
me pa të energjin të cilën e ka humur në rinin, po tani përsëri unë incizoj, e gjej kohën, boj kohë për mua. Ju bëni këngët tuaja, incizoni këngët tuaja? Kompozoj, tekste kam gati njësh për çdo poet i cilit më dërgojnë, edhe nuk jam aktiv në për festivale, se festivalet na ndërprejnë që 95-en, po unë do të, në qovë se ma leo në përmjet të retit të Zërit Amerikës dhe desha që zonë një gëllë që direktori i të vëshës, të apë një dy vende për diasporën. Zotit Audi, ju falim derit. Falim derit.